Qytetarët në Juglindje po përballen me rritjen e vazhdueshme të çmimit të druve për ngrohje. Aktualisht shkon 6000 lek për metër sterë në Pogradec dhe 7500 lek për metër sterë në Korç, ose 2000 lek më shumë se një vit më parë. Po më s'ti marr, ja i morë, më s'ti marr. Ku gjej leka? Ka vatu 80000 lek metro. Ne pension të marr milaçe, po të marrim drut. Çfarë të marrim? Çfarë të ndrohemi? Me batanie. Shumë i shtrenjt. Si pensionist ne, shumë i shtrenjt. Po që ne i morëm cik më shpet tani, ata që majnë tani, vati 70.000 leka, 75. Po që pjet për drut, ta që për drut, jo vetë për drut, po për të tëra, të ta hamorti ne dhe taj, që po rojmë, i këta që, për që ta përbalojmë. Një familje në Juglindje shpenzon mesatarisht 8 meter ster dru për ngrohje, gjatë dimrit, ndërsa ankojnë se tregtarët abuzojnë mesasin e druve. 1 metro ster, pa ajo ster nuk esh, ajo 70 ponqe, me 75.000 lek metrin. Ashtë e rend. Një njëri 75.000 leka nuk merë kur. Nuk na japin metro kupët që duhen, në metro stërë ose kubik. Nuk na japin. Ku që i kontrolojnë, që që i kontrolojnë këto? E shumë e kri për ne. Me rogat që kemi, indeksimi nuk është berë. Inxhinieri pyjeve Gani Bego para lajmëron se gjatë dimrit, çmimi pritet të rritet sërish. Pyjet gjenden në distancë të largë dhe ndikohen drejt për drejt nga rritja e çmimit të transportit. Sa më shumë afrohen ditët e ftohta, unë besoj se çmimi do të rritet akoma më shumë. Pasi siç dihet, çmimin e përcakton tregu, kërkesë, oferta. Në momentin që kemi një kërkesë të lartë dhe oferta është e ulët, do të thënë sasia e materialit drusor është e pakët, kështu që çmimi do psojë rritje. Mungesa e lëndës drusore është problem në të gjithë vendin, ndaj zgjidhja mund të vijë vetëm nga gazifikimi. Kemi tendencë të uljes të fondit pyjor. Arsyet dihet tashmë, janë prerjet ilegale, zjarret e shumta që vitet e fundit kemi shtim të rasteve të tyre duke djegur sipërfaqe të tëra me fond pyjor. Rritja vjetore e pyjeve është 1.4 milion metër kub në vit, pra gjithë sipërfaqja pyjore e vendit ton ka një rritje vjetore për 1.4 milion metër kub në vit, ndërsa prerjet apo shfrytëzimi i tejkalon me 2.5 herë nevojiten rreth 2.5 deri në 3 milion metër kub druzjarri në vit për djegje apo për nevojat e tjera për gatim.